Në kushtet kur Komisioni Europian ka bërë një rekomandim pozitiv për çerjen e negociatave, ky rekomandim të mirëpritet nga Këshilli dhe Shqipërisë t'i jepet mundësia që në muajt në vijim t'ia provën e prekshme të fillimit të zbatimit të reformës në drejtësi, duke nisur sigurisht aty ku nënvizon Komisioni zbatimin e ligjit të vettingut të prokurorëve dhe të gjykatësve, si kushti i vetëm për të rikthyer në Këshill Komisioni përmes një raporti të ndërmjetë, që do të çelte negociatat për Shqipërinë. Polonia e mbështet aspiratën e Shqipërisë për antarësim në Bashkimin Evropian dhe do doja e që ty përgëzoja Shqipërinë për reformat që ka zbatuar deri më tash dhe besoj se Komisioni Evropian i ka vlerësuar ndryshimet që janë bërë nga qeveria e Shqipërisë dhe vendimi pozitiv që ka marrë është mjaft i kënaqshëm për ne. Po kështu shpresoj dhe mbështetem tek Këshilli Evropian që të konfirmoj pozitiv e Komisionit Evropian dhe të përshpejtoj procesin. Negociatat duhet të fillojnë dhe po kështu në vlerësojmë nivelin shumë të lartë të koherencës së politikës në kombëtare të jashtme të Shqipërisë me politikën e përbashkët së sigurisë të jashtme me të Bashkimit Evropian. Dhe ky është një nga faktorët që duhet të përshpejtoj proceset e antarësimit.